filloi dancing, por Bora na kujtoi pak Luana Vjollcën. Ka startuar gështu Dancing with the Stars, programi I kërcimit në Top Channel. Programi u qel nga kasti VIP-ave, por dhe nga moderatorja Bora Zemani, e cila na kujtoi pak Luana Vjollcën. Nëse vërtet I pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Në një nga performancat e saj të fundit, në shiko kush luan, veshja, luku, disa nga lëvizjet koreografike ishin shumë të ngjashme me atë të Luanës, madje edhe ondet, vetëm me një ndryshim të vogël që Bora është brune dhe Luana është bjonde. Nëse suksese Bora se Luanën do ta urojmë pas 2 ose 3 të premtesh në televizionin Klan.